Vdekja e 427 personave në 24 orët e fundit për shkak të koronavirusit në Itali ka bërë që shteti evropian të shënojë numrin më të lartë të viktimave krahasuar me Kinën, ku shfaq për herë të parë virusi. Në total janë 3405 viktima, ndërsa numri të infektuarve ka kapërcyer 33.000. Bergamo është kthyer në qytetin simbol të tragjedisë së koronavirusit në Itali. Mediat njoftojnë se varrezat e qytetit nuk kanë më vende, ndaj autoritetet kanë vendosur t'i çojnë trupat e pajet në krematorium, por edhe ky fundit nuk është më në gjendje të përballojë urgjencën, ndaj makinat e ushtrisë kanë transportuar trupat e pajet në krematoriumet e qyteteve të tjera. Kina duket se ka fituar pas 4 muajsh betejën me koronavirusin. Sot është dita e parë që nuk ka patur asnjë rast të ri të infektuar atje. Ka arritur në 64 numri të infektuarve me koronavirus në vendin tonë, mes tyre edhe 2 viktima të shënuara. 24 orët e fundit janë testuar 32 persona, prej të cilëve janë konfirmuar 5 raste, prej tyre 3 shtetas italian që ndodhen aktualisht në Shqipëri. Ministria e Shëndetësisë lut qytetarët të mos paraqiten menjëherë në spital. Realizimi i testeve për koronavirusin së shpejti do të kryhet edhe nga laboratori i mikrobiologjisë në QSUT. Lajmin e bëri të ditur për News24 Ministria e Shëndetësisë Ogerta Manastirliu. Ajo njoftoi edhe vënien në dispozicion të qytetarëve të numrit të gjelbër 0800 40 40 për të shmangur fluksin te numri i urgjencës 127. Ka një urdhër të ri për të mbyllur tashmë shkollat deri në datën 3 prill, pra urdhri i ministres Manastirliu bën që këto institucione të qëndrojnë të mbyllura deri në këtë datë. Partia Demokratike akuzon kryeministrin Edi Rama dhe kryebashkiakun Erion Veliaj se vijojnë të tenderojnë në shkelje të ligjit miliona euro për kompanitë e preferuara të tyre. Ish deputeti Engeleta Libeja i deklaroi se janë afro 52 milion euro të tenderuara, ndërkohë që shqiptarët janë në karantinë, kur bizneset kanë mbyllur dyert dhe po luftojnë një luftë ndaj koronavirusit. Banka Qendrore Evropiane ka vendosur të ndajë 750 miliardë euro për të luftuar koronavirusin. Në fokus të kësaj pakete do të jetë eurozona e goditur nga pandemia, ndërsa Gjermania po planifikon një paketë shpëtimi 40 miliardë euro për biznesin e vogël dhe të vetpunësuarit që janë prekur nga kriza e koronavirusit. Krerët e besimeve fetare përçojnë mesazhe shprese për të përballuar këtë situatë të krijuar nga koronavirusi. Tom Gjergj Meta apelon të kapërcejmë logjikën e të fortit e të ndalojmë përballë kësaj situate, ndërsa kryegjyshi botror i Bektashive Babamonti thotë se në këtë sfidë duhet të luftojmë me vullnet. Statuja e Krishtit shpëtimtar në Rio de Janeiro u mbulua nga 166 flamujt e vendeve të prekura nga koronavirusi COVID-19, mes të cilëve u shfaq edhe flamuri shqiptar në instalacion. Vije në pranga vëllezërit Klement dhe Eldi Çala, të dyshuar për grabitjen spektakolare të 4.6 milion eurove në prill të vitit të kaluar në aeroportin e Rinasit. Në operacion morën pjesë rreth 300 forca policie të Tiranës, Durrësit dhe Elbasanit. Kina duket se ka fituar pas 4 muajsh betejën me koronavirusin. Sot është dita e parë që nuk ka pasur një rast me të infektuar atje. Do të vjojmë tani më gjerësisht. Vdekja e 427 personave në 24 orët e fundit për shkak të koronavirusit në Itali ka bërë që shteti evropian të shënojë numrin më të lartë të viktimave, krahasuar me Kinën, ku shfaq për herë të parë ky virus. Në total janë 3405 viktima, ndërsa Kina shënoi 3245 viktima. Situata duket shqetësuese, ndërsa numri të infektuarve ka kapërcyer 33.000 dhe prej tyre 4480 raste janë vetëm në 24 orët e fundit. Mes atyre që kanë humbur jetën në Itali kanë qenë edhe bluzat e bardha. Nga të dhënat e deritanishme raportohet për 10 mjek që humbën betejën ndaj virusit. Sipas të dhënave të fundit në të gjithë botën, në total janë 220.229 njerëz të infektuar, 8.248 të vdekur dhe 82.091 të shëruar. Vendi i dytë më i prekur në Evropë është Spanja me 14.769 raste dhe 638 të vdekur. Pason Gjermania me 12.343 raste dhe 28 të vdekur. Ndërkohë në Rusi është shënuar viktima e parë nga koronavirusi COVID-19.
Bëhet fjalë për një 79 vjeçare që nuk arriti ta luftojë sëmundjen. Në Rusi janë 147 raste me koronavirus COVID-19. Bergamo është kthyer në qytetin simbol të tragjedisë së koronavirusit në Itali. Mediat njoftojnë se varrezat e qytetit nuk kanë më vende dhe autoritetet kanë vendosur t'i çojnë trupat e pajet në krematorium. Më e keqja është se edhe krematoriumi i qytetit nuk është më në gjendje të përballojë urgjencën, ndaj makinat e ushtrisë kanë transportuar trupat e pajet në qytete të tjera. Bergamo është qyteti ku tragjedia e shkaktuar nga koronavirusi COVID-19 është edhe më e dukshme. Numri të vdekurve është shumë i madh dhe sipas mediave vendase në varreza nuk ka më vende, ndaj është gjetur si zgjidhje djegja e trupave. Pamjet tregojnë automjetet e ushtrisë që transportojnë 60 arkivole në krematoriumet në Modena, Aquiterme, Domodossola, Parma, Piacenza dhe disa qytete të tjera. Të mërkurën sipas të dhënave zyrtare 93 persona vdiqën, por sipas kryetarit të komunës së Bergamos, Giorgio Gori, shumë njerëz vdesin me simptoma të ngjashme me ato të COVID-19 para se të jenë testuar. Agjencitë e varrimit nuk janë më në gjendje të menaxhojnë shërbimin, disa janë të mbyllur sepse punonjësit janë të sëmurë. Krematoriumi i qytetit, i cili funksionon 24 orë në ditë për një javë, nuk është më në gjendje të përballojë urgjencën, kështu që në mbrëmjen e së mërkurës automjetet e ushtrisë i dërguan arkivolët në krematoriume në rajone të tjera të disponueshme për t'i pranuar ato. Këto qytete janë falenderuar nga kryetari Bergamos, i cili i shkroi një letër secilit prej kolegëve të tij. Hiri i trupave do të kthehet në Bergamo dhe do të dërgohet në vendet e origjinës së të ndjerit. Kryetari i Bashkisë së Barit Antonio De Caro ka dalë personalisht në qytet për të larguar qytetarët në mënyrë që të parandalohet infektimi me virusin COVID-19. Ndjekim pamjet. Potete stare qua, andiamo. Potete giocare a ping pong, andiamo. Alla PlayStation, andate a giocare alla PlayStation a casa, non si può stare qua, andiamo, andiamo. Non potete stare qui, a casa. Scusa, vai di là. A casa, sto dicendo che dovete andare a casa, adesso dovete andare. Sto andando anche lì, dovete andare via, sta venendo la polizia, tutti a casa, andiamo. A casa, andiamo, sono il sindaco della città, te ne vai a casa adesso, hai capito? Sto andando a togliere anche adesso te ne vai a casa, dai, a casa. A casa, dai. Non mi deve guardare così, deve rispettare, c'è un decreto, siccome io sono il sindaco di questa città, in questa città il decreto lo faccio rispettare io. Quindi, se ne deve andare a casa adesso, non voglio le scuse. Tutti, dovete stare tutti a casa, devi andare a casa adesso, altrimenti viene la polizia e se la porta di peso a casa in questo momento. Andiamo! Mica devo chiamare la polizia, le fidanzate devo chiamare, con la mazza ve le devo dare, andatevene a casa, dai, a casa, a casa. Non si può stare in mezzo alla strada, come ve lo devo spiegare? Non si può stare. A casa. La mazza, le fidanzate con la mazza ci vogliono. Mi dispiace, parlate a te, non si può stare, è vietato. È vietato, mi arrivano segnalazioni. Non si può stare, ci ammaliamo, è un'emergenza nazionale. Non è una cosa a giocare, non è che so immagini, quelle che arrivano da Milano, da Bergamo, non è che è un telefilm. Sta succedendo veramente, stanno morendo le persone, come ve lo devo spiegare? Mi farete ammalare pure a me, di crepacuore mi farete ammalare. Ka rritur në 64 numri të infektuarve me koronavirus në vendin tonë, mes tyre edhe 2 viktima të shënuara. 24 orët e fundit janë testuar 32 persona, prej të cilëve janë konfirmuar 5 raste, ku 3 janë shtetas italian që ndodhen aktualisht në Shqipëri. Ministria e Shëndetësisë lut qytetarët të mos paraqiten menjëherë në spital. Në 24 orët e fundit janë testuar 32 persona të dyshuar, prej të cilëve janë konfirmuar 5 raste të reja me COVID-19.
3 shtetas italian që ndodhen aktualisht në Shqipëri, një 80 vjeçar dhe një 42 vjeçar nga Kavaja. Deri në këto momente janë testuar 697 raste të dyshuara dhe prej tyre janë konfirmuar pozitiv me COVID-19 64 raste. Tiranë 45 qytetar, Durrës 5 qytetar, Lushnjë 2 qytetar, Elbasan 2 qytetar, Fier 6 qytetar, Rogozhin 2 qytetar dhe Kavaj 2 qytetar. Deri tashti janë shënuar 2 raste humbje jete. Në spitalin infektiv pranë qendrës spitalore universitare Nën Tereza ndodhen 32 pacientë të shtruar, 3 prej të cilëve ndodhen në terapi intensive, por asnjëri prej tyre nuk është në respiracion të drejtuar. Pjesa tjetër e të smurve gjenden në pavion në gjendje të stabilizuar deri në këto momente që flasim. Ne vijojmë me testimin e rasteve të dyshuara si një element i rëndësishëm për ndërprerjen e zinxhirit të transmetimit të COVID-19. Sikundër ju është bërë me dije nga Ministria e Shëndetësisë, Instituti i Shëndetit Publik ka marrë një tjetër sasi të konsiderueshme të testeve diagnostike për COVID-19. Nga ana tjetër, për të vijuar me suksesin e ndërprerjes së zinxhirit të transmetimit të infeksionit, qytetarët mbeten një kyç në këtë aspekt. Edhe një herë, një lutje për qytetarët, mos shkoni me një herë në spital nëse keni simptoma, lutemi, telefononi numrin unik 127. Pavarësisht masave të marra, e rëndësishme është izolimi social, masat e higjienës vetjake dhe respiratore që të frenojmë sa më shumë përhapjen e infeksionit. Mënyra më e mirë për të ndihmuar personelin shëndetësor që është në balë të kësaj lufte dhe për të përballur këtë situatë është që qytetarët të vijojnë të qëndrojnë në shtëpi. Do të ndjekim tani edhe njerë kryeministrin Edi Rama me propozimet e tij për mbështetjen e ekonomisë, për mbështetjen e ekonomive familjare dhe për mbështetjen e biznesit. Plani ekonomik i qeverisë në një situatë të tillë me COVID-19. Unë fakt doja që qysh në planin A të impononim heqjen e diçka nga vetja. Për gjithë ata që sot fitojnë më shumë si biznesi madh, apo kanë një pak lartë në sektori publik, por më bindën se ky mund perceptoj gabimisht si një mesazh i gabuar, dhe të hynte pastaj në ato gojet pa perimetër të ekranave të mbrëmjes, nga ku do dilte si arsye se shteti s'ka para për të paguar rroga e pensione. Prandaj nuk do të prekim HPR asnjë pak tjetër përveç pagave të anëtarëve të Këshillit Ministrave dhe deputetëve të Kuvendit të Shqipërisë, të cilët deri në mbarimin e luftës do marrin vetëm gjysmën e rrogës. Nuk duan të krijojmë asnjë keq kuptim duke përgjysmuar pagën e Presidentit të Republikës, të cilit haka e do që t'i bëjë një falënderim publik për faktin se qysh se kemi hyrë në të luftë po ndihmon si mundet dhe sa mundet, apo pagat e drejtuesve të lartë të institucioneve të pavarura. Në këtë fazë është në dorën e tyre ta bëjnë ose jo të njëjtin gjë. Plani ynë për adresimin e nevojave për financim të atyre që janë prekur drejt për drejt në ekonominë e tyre të përmueshme, ka këto 7 pika. Spari 2.5 miliard lek ose 25 milion dollar për luftën në vijën e zjarrit, që vjen në dispozicion të Ministrisë së Shëndetësisë për pajisje materiale mjekësore apo mbështetje të gjithë personelit të angazhuar mjekësor. Së dyti 10 miliard lek ose 100 milion dollar përmes instrumentit një garancie sovrane për kompanit, që kanë vështirësi objektive për të paguar pagat e punonjësve të tyre. Së treti 6.5 miliard lek ose 65 milion dollar për nevojat më imediate, për shtresat më në nevojë, për biznesin e vogël, për papunësinë e mundshme, për shkak të luftës. Skadrëti 2 miliard lek ose 20 milion dollar që vjen në dispozicion të Ministrisë së Mbrojtjes për operacionin humanitar,
së pesti 1 miliard lek ose 10 milion dolar si fond rezervë për Këshillin e Ministrave për çdo urgjencë të paparashikuar. Dhe gjithashtu, së gjashti, do të fshim përgjithmonë kamadronesat për debitorët aktiv që kanë konsum energjie sot, familjar apo biznes i vogël, me efekt financiar deri në 15 miliard lek ose 150 milion dolar. Dhe nga kjo masë do të profitojnë 211.024 abonentë. Dhe së shtati do të riskedulojmë në 6 muajin e dytë të vitit 2020 dhe në vazhdim tatim fitimin për gjithë biznesin deri në fashën nga 2 në 14 milion lek, ose nga 20 deri në 140.000 dolar xhiro. Shtyrja e dorëzimit bilanceve për një periudhë deri në 1 qershor të këtij viti për bizneset që dorëzojnë bilancet në QKB online ose drejt për drejt. Do të përfshihet nesër me të gjitha të tjerat datë 23/2020, mos gabohem, si pjesë e aktit normativ për ndryshimet në buxhetin e shtetit 2020. Jemi rikthyer me edicionin informativ. Realizimi i testeve për koronavirusin së shpejti do të kryhet edhe nga laboratori i mikrobiologjisë në qendrën spitalore universitare Nën Tereza. Lajmin e bëri të ditur për News24 Ministrja e Shëndetësisë Ogerta Manastirliu. Ajo njoftoi edhe vënien në dispozicion të qytetarëve të numrit të gjelbër 0800 40 40 për të shmangur fluksin te numri i urgjencës 127. Laboratori i mikrobiologjisë në QSUT është një laborator i ngritur, krijoi kushtet për të qenë një laborator i biosigurisë të nivelit të dytë, i cili do të realizojë dhe ai teste për sa i përket të diagnostikimit të Covidit. Ne parashikojmë që të jetë brenda 2 javëve funksional. Shumë e rëndësishme që ne të kemi garanci në saktësinë e analizave që zhvillojmë, dhe këtë saktësi sot na jep dhe na garanton laboratori virologjisë, një laborator i certifikuar nga OBSH-ja si një laborator i biosigurisë niveli 2, dhe më pas të realizojmë edhe shtrirjen e laboratorëve të specializuar, siç do të jetë në vijim edhe laboratori i mikrobiologjisë në QSUT. Ajo çfarë ne kemi vendosur është që ne të hapim një linjë të gjelbër, një linjë të dedikuar për të gjithë qytetarët të cilët kërkojnë të marrin informacione dhe jo domosdoshmërisht të thrasin urgjencën kombëtare për të kërkuar pra shërbime të caktuara, por të marrin 0800 40 40, i cili do të jetë numër shumë shpejt i vendosur në dispozicion të gjithë qytetarëve për të kërkuar informacion pra për Covidin, gjithashtu për të mundësuar që qytetarët nëpërmjet këtij numri të kenë asistencë edhe nga mjeku i familjes, pra për të krijuar lidhjen e qytetarit, sidomos të moshuarve, me mjekët e familjes, duke shmangur kështu vajtjet në qendrat shëndetësore dhe duke krijuar mundësinë që mjeku i familjes t'i kontaktojë ata, dhe gjithashtu edhe për gjithë shqetësimet në raport me paketën e rimbursimit të barnave që do të kenë dhe mund të kenë pra në vijim qytetarët të cilët trajtohen nga paketa e rimbursimit të barnave falas nga shteti. Shkollat do të vijojnë të jenë të mbyllura deri në datën 3 prill. Ministrja e Shëndetësisë Ogerta Manastirliu ka nënshkruar urdhrin sipas të cilit të gjitha institucionet arsimore publike dhe jo publike dhe çerdhet do të mbeten të mbyllura. Vendimi vjen në funksion të përforcimit të masave për parandalimin e përhapjes së Covid-19. Shkollat do mbyllen deri më 23 mars, por si mas mbrojtëse nga përhapja e koronavirusit, Ministrja e Shëndetësisë Manastirliu firmosi urdhrin e ri sot. Duket se procesi mësimor do të vijojë deri në fillim të muajit prill përmes teknologjisë. Kryeprokurori Olsian Çela udhëzon prokurorët të kenë kujdes në kërkesat për caktim mase sigurie, si edhe të aplikojnë me sa munden brenda hapësirave ligjore dënime alternative, kjo me qëllim parandalimin e përhapjes së koronavirusit. Detajet i sjell gazetaria Klodiana Lala. Me qëllim parandalimin e përhapjes së virusit COVID-19 në Burgje, prokurori i përgjithshëm Olsian Çela, përmes një udhëzimi të përgjithshëm, orienton prokurorët të jenë të kujdesshëm në kërkesat për caktim mase sigurie, si dhe të aplikojnë aq sa të munden dënimet alternative. Udhëzimi i përgjithshëm që mban numër 539, datë 19 mars 2019, ju është shpërndar të gjithë drejtuesve të prokurorive në Tiranë e Rrethe me qëllim zbatimin e tij.
Përmes këtij dokumenti, kryeprokurori kërkon nga trupa e prokurorëve të vlerësojnë gjendjen, problematikat si dhe të marrin masat e duhura për parandalimin e përhapjes së infeksionit, duke garantuar së pari sigurinë e secilit person të arrestuar, ndaluar në nënhetim apo gjykim. Ai kërkon një herazi nga trupa e prokurorëve të jenë të kujdesshëm në kërkesat për caktim mase sigurie. Pra jo në çdo rast mund të kërkohet arrest me burg, por mund të aplikohen edhe masa më të lehta, si arrest shtëpie apo detyrim paraqitje. Për çështjet që janë në fazën e diskutimeve përfundimtare, pra pretecës, kryeprokurori udhëzon që brenda hapësirave ligjore, përfaqësuesit e akuzës të kërkojnë ndaj të pandehurve dënimet alternative, pra t'i mbajnë jashtë qelive të paraburgimit, si një mënyrë efektive për të parandaluar përhapjen e virusit në ambientet e paraburgimeve apo burgjeve. Ndërkohë, lidhur me ekzekutimet e vendimeve penale të formës së prerë nëse plotësohen kushtet ligjore, dokumenti udhëzon që të kërkohet shtyrja e ekzekutimit të dënimit me burgim, ose nëse plotësohen kushtet dhe kriteret ligjore të dënuarit ta shlyejnë dënimin me qëndrim në shtëpi. Udhëzimi në fjalë hyn në fuqi menjëherë dhe ka efekt deri në një njoftim të dalë zyrtar për përfundimin e masave për parandalimin e koronavirusit. Ditën e fundit, krahas institucioneve të tjera dhe ato të drejtësisë kanë marrë një sër masash me qëllim parandalimin e COVID-19. Prej ditësh janë ndërprer proceset gjyqësore dhe në gjykata zhvillohen vetëm seancat për caktim mase sigurie apo trajtohen ato çështje të cilat u rrezikojnë afatet. Lidhur me rifillimin e proceseve gjyqësore, pritet një vendim i dytë nga Këshilli i Lartë Gjyqësor dhe gjasat janë që të ndikohet nga situata e krijuar nga pandemia. News24 sjell një monitorim të bërë në rrugët e kryeqytetit ku vijojnë kontrollet dhe kufizimet e lëvizjeve për qytetarët. Ndjekim raportimin e gazetarit Osman Stafa. Kjo është situata konkretisht në rrugën e Kavajës, ku shikojmë tashmë më shumë ato mjete që lëvizin se sa qytetar. Nëse e krahasojmë këtë fashë orare me ditët e tjera normalisht ka një ndryshim shumë të madh, pasi ditët e tjera këto rrugë ishin të frekuentuara goxha shumë nga qytetarët, ndërkohë tani ne shikojmë vetëm tek tuk ndonjë qytetar i cili nga jo se çfarë ne kemi parë dhe kemi vëzhguar, janë këshilluar nga punojësit e policisë, nga punojësit e policisë bashkiake, po ashtu edhe personat e ushtrisë, pra personeli i ushtrisë, forcat e ushtrisë kanë dalë gjithashtu në mbështetje për të këshilluar qytetarët në mënyrë që të zbatojnë urdhrin në të kundërt, nëse këta qytetarë nuk do t'i binden urdhrit apo do të përsëritet diçka e tillë, ata do të dënohen me gjobë 10.000 lekë, ndërkohë që për punojësit e administratës shtetërore dhe po ashtu edhe për punojësit e administratës vendore ndryshon rregulli, pasi ata do të mbahet rroga për rreth 3 muaj dhe ndërkohë që nëse kapen përsërin me shkelja atyre, ata do të përjashtohen nga vendi i punës, pra do të largohen nga vendi i punës. Një urdhër tjetër i cili është marrë ditën e djeshme nga qeveria e Shqipërisë, e cila kufizon edhe ato mjetet, pra çdo person, punonjës në administratën shtetërore nuk lejohet lëvizme me makinën e tij private, vetëm për ata persona që kanë leje, vetëm ata mund të lëvizin të cilët kanë një rol specifik në luftën kundër COVID-19. Pra, përjashtohen nga ky urdhër vetëm punojësit e Ministrisë së Shëndetësisë, Ministrisë së Mbrojtjes, Ministrisë së Financave dhe prefekturave apo bashkive në vend të cilat kanë një rol të rëndësishëm në luftën kundër COVID-19. Situata nga ditët e tjera duhet ta themi është komplet ndryshe, pasi rrugët duken bosh, kemi, siç e thash, qytetarë të ndryshëm të cilët gjithashtu njoftohen nga punojësit e policisë së shtetit që të largohen nga rrugët në mënyrë që të zbatojnë urdhrin masat ekstreme të ndërmarrë nga qeveria kundër luftës ndaj koronavirusit, si mënyra vetme që ne të mund t'ja dalim përballë kësaj situate, e cila nuk dhe nga mjekët thuhet që nuk është as pak normale, gjithashtu edhe nga organet kompetente të qeverisë, nga autoritetet qeveritare, është thënë publikisht që nuk është as pak normale dhe vetmja formë që ne të mundemi ta mposhtim është bashkëpunimi, duke qytetarët duke qëndruar në shtëpi dhe duke dalë vetëm në ato momente kur e kanë të nevojshme, si për shembull pazari, të shkuarit në farmaci. Por edhe kjo pjesë patjetër kërkon edhe një rregull, pasi qytetarët momentin kur duhet shkojnë në farmaci apo edhe në ushqimor, supermarkete të ndryshme për pazarin e tyre, normalisht të
distancë me njëri tjetrin. Ky ka qenë një tjetër shqetësim i thënë edhe nga personat që drejtojnë apo që punojnë në për këto biznese, pra në për ushqimore të ndryshme, të cilët u kërkojnë qytetarëve të jenë korrekt, të jenë të respektojnë radhët, të respektojnë distancën, të respektojnë, pra të ruajnë higjienën e tyre në mënyrë që asnjë qytetar të mos ndihet i rrezikuar. Ne shikojmë edhe një makinë të policisë bashkiake e cila gjithashtu shëtit në për gjithë rrugët e Tiranës, u bën qytetarëve marrë ka edhe momente në të cilat ndalohet dhe sugjerohet. Shumë qytetarë në qytete të ndryshme të vendit nuk janë bindur urdhrit të qeverisë në kufizimin e lëvizjes së lirë në rrugët e qytetit. Qytetarët e papindur janë regjistruar në Fier, Vlorë, ku nuk kanë munguar edhe shoqërimet në komisariate apo edhe gjobat me 100.000 lekë të vjetra. Më shumë se 6 persona janë shoqëruar në komisariatin e Fierit që pas orës 10 të paradites kësaj të njëjtej orar kur nuk lejohet edhe lëvizja e qytetarëve dhe automjeteve të pa autorizuara në rrugët e qytetit. Pashtu, policia ka gjobitur me 10.000 lekë të ri mbi 10 qytetarë të cilët kanë thyer rregullin e vendosur nga qeveria duke lëvizur në këtë mënyrë pas orës 10 të paradites. Kontrollet e policisë vijojnë si brenda në qytet, ashtu edhe në njësitë administrative, ndërkohë që patrullime ka gjithkund në hyrje dalje të qytetit të Fierit dhe në brendësitë të tij. Edhe në Vlorë policia ka vijuar kontrollet për të parë zbatueshmërinë e fashës së vendosur për ndalimin e lëvizjes. Gjatë natës së kaluar policia e Vlorës ka bllokuar 6 automjete. Gjobiti 6 këmbësor me shumën e 10.000 lekëve të reja, si dhe procedoi 3 persona të cilët drejtonin makinën pa patent. Në qytetin e Lezhës po ashtu është thyer urdhri nga disa qytetarë të cilët ishin duke lëvizur në rrugët e qytetit pas orës 10 të mëngjesit. Policia ndodhet në terren e cila krye kontrolle duke lajmëruar njerëzit të qëndrojnë në banesa. Deri në orën 10 të jetë shtëpia. Po vjen sanksione ligjore. Normal. Dakor? Mos sa përsërit mos të penalizohet. Edhe në Korçë ka pasur qytetarë të pak të cilët lëviznin në këmbë pas orës 10 të kësaj të njëjte. Në Lushnjë, policia ka vijuar kontrollet për qytetarët që kanë thyer rregullin për lëvizjet në rrugët e qytetit. Edhe në Fushkruj, qytetarët duket se janë të pabindur për të qëndruar në banesë. Pas orës 10 në rrugët e qytetit shikon disa këmbësor të cilët vijojnë ende të lëvizin. Në Berat, qytetarët janë ndërgjegjësuar për oraret e kufizimit të lëvizjes. Beratasit, të cilët kishin dalë në rrugët e qytetit para orës 10 të mëngjesit, shprehen se urdhri i dhënë nga kryeministri Rama për qëndrimin e tyre në shtëpi është më së i domosdoshëm në këtë situatë që po kalon vendi. Do ta zbatojmë dhe jemi një edhe çik më shumë pëtish. Të zbatojmë ata që thot shteti, mbylla këto drita, uje. Të shtohet çik më shumë. Po patjetër, ata thonë orë 10 ne po ikim në shtëpi. Po, det shtëpisë. Po, shumë rigoroz. Në qoftë se duam veten, duam të tjerë, duam familjen, duam çdo gjë. Partia Demokratike akuzon kryeministrin Edi Rama dhe kryebashkiakun Erion Veliaj se vijojnë të tenderojnë në shkelje të ligjit miliona euro për kompanitë e preferuara të tyre. Ish deputeti Enkeleda Libeaj deklaroi se janë afro 52 milion euro të tenderuara, ndërkohë që shqiptarët janë në karantinë, kur bizneset kanë mbyllur dyert dhe po luftojnë në një luftë ndaj koronavirusit. Edi Rama dhe Erion Veliaj kanë vazhduar të tenderojnë projektet për betonimin e Tiranës. Pjesa e parkut të liçenit, ku aktualisht ndodhet godina e Gardës së Shqipërisë, është shpallur si tender i hapur në garën e bashkisë të publikuar këto ditë karantinimi. Sipas të dhënave të publikuara, Bashkia Tiranë ka hapur tenderin për ndërtim të Garda në mushkrinë e vetme të qytetit Tiranës. Të dhënat tregojnë se Bashkia e Tiranës po tenderon këtë projekt me një vlerë plot 1.8 milion euro, duke shtyr edhe ditën e aplikimit deri në 27 mars 2020. Ndërsa qytetarët janë vendosur në karantinim dhe në ankthin për të shpëtuar nga koronavirusi, virusi i betonimit vazhdon të kafshojë shqiptarët dhe veçanërisht Tiranën. Bashkia Tiranë
vazhdon të ketë prioritet pagesat për klientët e saj duke paguar plot 700.000 euro për kompaninë offshore të inceneratorit. Pak ditë më parë, edhe kompania tjetër e inceneratorëve të Elbasanit, zotruar nga Klodian Zoto, Alptech Energy, ka marrë në 12 mars 2020 nga buxheti i Ministrisë së Infrastrukturës dhe Energjisë 2 këste me vlerë totale 800.000 euro. Por inceneratorët nuk janë të vetmit, ata që kanë përfituar në këto kohë karantinimi. Buletini i tenderave dhe koncesioneve është i pasur. Kompania Fusha SHPK e përfshirë në ndërtimin e kullave, aty ku sot ndodhet teatri kombëtar, ka marrë në 12 mars 2020 173.000 euro nga taksat e shqiptarëve. Kompania e policisë private Candr Leshajt, Ilirian Gard, ka shpenzuar nga buxheti i shtetit 62.000 euro. Kompania Salilari SHPK ka përfituar në mars 2020 plot 218.000 euro, duke qenë ofertë vetme. Njësoj, ashtu si ka përfituar edhe 16.000 euro të tjera, miku i afërt i Ramës, Alban Eftimi, edhe një tender tjetër ky, me 418.000 euro të paguara në mars 2020. E këtu përfshim edhe 6.000 euro fond të kaluara për kompaninë e Ilir Beqës, brenda datës 17 mars 2020. Në një kohë, kur bota po ushtron presion dhe po çliron shuma të mëdha në ndihmë të ekonomisë, Edi Rama u hedh paratë e shqiptarëve të karantinuar miqve të tij. Në total, vlerat e hetuara deri më tani kapin shumën e 51.5 milion eurove dhe që po u shkojnë ose kompanive që kanë pasur një ofertë vetme apo miqve të qeverisë. Është jetike që këto shuma të ishin alokuar për një rishikim buxheti në ndihmë familjeve që janë në kushte ekstreme varfërie dhe për një frymarrje të domosdoshme për ekonominë. Por duket se zëri tyre bie në veshin e shurrët të një Edi Rame, i cili mes halleve të njerëzve dhe xhepave të tij dhe xhepave të miqve të tij ka zgjedhur edhe në kohë pandemie të vjedh dhe të shpërndoroj paratë e shqiptarëve. Presidenti i Republikës Ilir Meta thot se i mirëpret idetë dhe propozimet për përballimin e situatës ekonomike në këtë emergjencë të krijuar nga koronavirusi. Në një postim në Facebook, Meta shkruan: "Të gjitha idetë dhe propozimet realiste e konstruktive për përballimin e situatës ekonomike e sociale për shkak të emergjencës të shfaqur me qëllim menaxhimin sa më efektiv e të suksesshëm duhen mirëpritur dhe studiuar me përgjegjshmëri dhe vizion në interesin më të mirë të vendit dhe qytetarit, jo vetëm tani, por edhe në perspektivë afatgjatë." Bashkia e Kavajës ka nisur këtë të njëjtë zbatimin e urdhrit të qeverisë për t'u ardhur në ndihmë të moshuarve, të cilët janë karantinuar në shtëpitë e tyre për shkak të situatës me koronavirusin. Ka qenë vetë kryetari i bashkisë Redian Krali, i shoqëruar nga grupet e punës, i cili ka drejtuar shpërndarjen e pakove me ushqime dhe medikamente për të moshuarit dhe familjet e varfra, që në kushtet e karantinës e kanë të pamundur të bëjnë furnizimet e nevojshme. Bashkia e Shkodrës kërkon marrjen e masave urgjente në këtë situatë, duke cituar se është në krah të qytetarëve dhe bizneseve. Kryetaria e Bashkisë së Shkodrës, Voltana Ademi, kërkon përjashtimin nga taksa e pronës dhe tarifat vendore për 3 muaj për të gjitha kategoritë e taksapaguesve, si edhe përjashtimin e tyre nga kamat vonesa dhe detyrimeve vendore dhe gjobave. Kryedemokrati Lulzim Basha e ka përshëndetur reagimin e Bashkisë së Shkodrës, duke u shprehur se çdo ditë që kalon, bizneset dhe qytetarët përjetojnë në vështirësi të dyfishta. Gjendjes së jashtëzakonshme diktuar nga koronavirusi i shtohet edhe pamundësia e bizneseve për të mbijetuar dhe një shumicë e qytetarësh për të siguruar ushqim në pamundësi për të punuar. Për këtë arsye, përshëndes vendimin e kryetares të Bashkisë së Shkodrës për të gjendur në krah të qytetarëve dhe bizneseve. Ky është standardi i Partisë Demokratike, shpreh Basha, ndërsa apelon shqyrtimin dhe miratimin e propozimit të kryebashkiakes Ademi.
I peshkvi i Rrëshenit, Dom Gjergj Meta, ju bëri një thirrje publike qytetarëve shqiptar të falin sa më shumë dashuri në këto ditë të vështira dhe të zbatojnë masat e mara kundër Covid-19. Në një lidhje me Skype me News24, Gjergj Meta u shpreh se duhet të jemi të përgjegjshëm dhe as pak të panikosur pasi kemi të bëjmë me një situatë që kërkon përgjegjësi qoftë nga qytetarët, mjekët, por edhe qeveritarët. I peshkvi i Rrëshenit u shpreh se të gjithë duhet të shpresojmë se do ta kalojmë bashkë këtë sfidë duke falur dashuri dhe besim se çdo gjë do të shkojë mirë. Është shumë e rëndësishme që në këtë moment ne të rrim rregullave. Në fundit janë rregulla që kanë vendosur edhe të tjerë përpara nesh. Nuk duhet bim pre panikut në asnjë mënyrë. Nuk duhet të jemi fatalist dhe katastrofist në një farë mënyre, edhe në mënyrën se si flasim, edhe në mënyrën se si shprehemi, edhe ata që kanë përgjegjësi, qoftë edhe mjekët, qoftë edhe qeveritarët, zëdhënësit, apo duhet jo të ushqejnë iluzione, por të përdorin një gjuhë e cila ngjall shpresë. Edhe thirrja ime është që të ruajmë veten në mënyrën më absolute të gjithë bashkë. Të bindemi masave, të bashkëpunojmë sidomos me forcat e rendit. Ne duhet të ushqejmë vazhdimisht shpresën se ka diçka më shumë se ne, ka diçka më të madhe se ne dhe se ne do ta kalojmë këtë gjë. Pa tjetër të gjithë bashkë, por vetëm që angazhohemi të gjithë bashkë. Sa na ndihmon realisht besimi në Zot për ta përballuar me sukses këtë situatë? Besimi në Zot na shërben më shumë neve se sa Zotit, edhe na shërben më shumë neve se sa sëmundjes në një farë mënyrë. Neve kemi për detyrë që të duam Zotin, të duam njëri tjetrin dhe të ushqejmë njëri tjetrin me shpresë e dashuri. Prandaj në këtë pikpamje, ndërkohë që rrisim shpresën, optimizmin për të ardhmen, në të njëjtën kohë do të rrisim edhe ndjenjen e përgjegjësisë. Dom Gjergj Meta, a besoni ju që kjo është sfida e kohëve të fundit, se s'mund të them më kryesorja dhe e vetmja, e njerëzimit? Neve nuk e dim se çfarë përmasash do të ketë kjo. Ne duhet të mundohemi që të minimizojmë gjithnjë dhe më shumë aq sa varet nga dora jote. Na bën të reflektojmë pak më shumë. Për faktin se ndoshta kemi vrapuar shumë, ndoshta kemi dashur të mrrim gjithkund, ndoshta kemi dashur të bëjmë shumë gjëra vetësisht, ndoshta kemi harruar shumë nga vlerat tona, sepse janë shuarës, janë personë të nevojë. Është momenti që të rikapim fillin e të qenit njerëz dhe jo makina. Kryegjyshi botërori Bektashive Babamondi ka një mesazh shprese për të gjithë shqiptarët për të luftuar me vullnet në këtë sfidë kundër koronavirusit. Ai apeloi edhe politikanët që të bëhen bashkë. Bismillah, Rahman e Rahim. Me emër të Zotit, Mëshiruesit, Mëshirbërësit. I dashur i gjithë popullin. Të dashur ju bashkomas kudo që ndodheni. Në të gjithë vatrat tona shqiptare. Të dashur ju besimtar të gjithë besimin në vendin tonë dhe në gjithë botën. Këto ditë po përjetojmë një nga sfidat që ka pushtuar gjithë botën, gjithë universin. Shoqëria njerëzore po përjeton një luftë me mikrobin vdekjeprurës COVID-19, një luftë me jetën. Çdo ditë jeta po i ndërpritet njerëzve, si dhimbje jo vetëm për familjen, të afërmit e tyre, po për gjithë ne. Pasi në Kur'an thuhet, kush vret njeri ka vrarë gjithë njerëzimin, dhe kush shpëton njeri ka shpëtuar gjithë njerëzimin. Zoti e krijoi njeriu si krijesë më të lartë, më të ndërgjegjshme, më të vullnetshme për të menaxhuar universin, për të begatuar jetën tokë. Zoti i dha mendje dhe gjykim njeriu, ndërsa vullnetin ja la në vetë dorën e tij. Në këtë sfidë njerëzore të kësaj kohe të gjykojmë me mend të luftojmë me vullnet, me vetëdije të lartë njerëzore, se si gjithnjë, njeriu si krijesë me inteligjencë e natyrës do të përballojë e sfidojë atë. Si gjithmonë, me ndihmën e Allahut, me luftë dhe vullnetin e tij të pandërprerë të kësaj lufte për ta sfiduar atë siç e ka krijuar Allahu, për ta nënshtruar universin, ku ka triumfuar dhe menaxhon atë duke kthyer çdo sfidë në shërbim të tij të jetës. Duke qenë se ne mendimin profetik Allahu thot, ruaja të ruaj. Le të luftojmë dhe të zbatojmë çdo ligj, çdo urdhëresë
të kryeministit dhe qeverisë shqiptare, e cila është shprehje e vullnetit Zotit në tokë, që me besim tek Zoti, që na udhëheq gjithnjë për të mirë, ta fitojmë, të mos në nështromi dhe të sfidojmë edhe këtë realitet të krijuar si sfidë për ne. U bëj thirrje më shumë se kur të gjithë politikanëve që të jemi bashkë në këto ditë shumë të vështira. Lutim Zotin që lufta jonë durimtare, me besim dhe shpresë dhe optimizëm të triumfojë e t'i kthejmë jetës sonë të dashur të përditshme. Uroj dhe bekoj të gjithë nga zemra dhe sinqerisht gjithë njerëzit, gjithë mjekët, infermierët, sanitarët, punonjësit të gjithë shërbimet sociale, farmacit, ushqimore, punonjësit e policisë, të media dhe shtypit, që janë në balë e paralel kësaj sfide, që të dalin faqebardh në këtë sfidë. Qofshi me jetë, Zoti bekoj të gjithëve. Amin. Asnjë person i infektuar me koronavirus nuk është raportuar ditën e sotme në Wuhan, epiqendra e epidemisë, duke bërë që për herë të parë qyteti i cili vuajti më shumë se çdo kund tjetër dhe që pati luftën më të madhe ndaj virusit sot të mos ketë më asnjë të infektuar. Komisioni shëndetësor në provincën Hubei, ku është edhe Wuhani, ka deklaruar se ka patur vetëm 8 viktima dhe asnjë të infektuar ditën e sotme. Nuk ka patur asnjë të infektuar në të gjithë provincën ose raste të dyshuar për momentin që nga dita e djeshme, duke bërë që shkalla e transmetimit të kalojë edhe pikën 0. Gjatë ditëve të kaluara në provincë, por edhe në të gjithë vendin janë raportuar raste shumë të rralla të personave të infektuar me koronavirus, teksa një muaj më parë situata ishte kaotike. Provinca sot madje pati edhe 795 pacient të shëruar dhe që kanë dalë zyrtarisht nga spitali pas shtrimit dhe marrjes së mjekimeve atje, duke bërë që numri pacientëve që vazhdojnë të jenë të shtruar dhe të marrin shërbim të shkojë në 6636 vet, ndërta vetëm 465 në kushte të rënda. Por i vetmi rrezik që i kanoset vendit është ardhja e personave të infektuar nga jashtë, shifër e cila sot ka arritur në 34 vet. Banka Qendrore Evropiane ka vendosur të ndajë 750 miliardë euro për të luftuar koronavirusin. Në fokus të kësaj pakete do të jetë eurozona e goditur nga pandemia. Rezervat federale në Shtetet e Bashkuara kanë ulur normat e interesit gati në zero dhe kanë aktivizuar një program stimulues në vlerën prej 700 miliardë dollarësh. Banka Qendrore Europiane aktivizoi një paketë ndihme në vlerë prej 750 miliardë eurosh për të lehtësuar ndikimin e pandemisë së koronavirusit. Me këto mjete do të paguen borxhet e qeverive dhe kompanive në vendet e eurozonës. Shefja Bankës Qendrore Europiane Christine Lagarde tha se ky institucion do të bëjë gjithçka të mundur për të mbështetur euron në këtë kohë të jashtëzakonshme. Sipas një vlerësimi të Organizatës Botërore të Shëndetësisë, Europa tani është epiqendër e shpërthimit të koronavirusit. Njoftimi i Lagarde vjen pasi Këshilli Drejtues i Bankës Qendrore Europiane zhvilloi bisedime urgjente përmes telefonit të mërkurën. Në ditët e fundit, Banka Qendrore Europiane është kritikuar për mungesë veprimesh të mjaftueshme për të mbështetur eurozonën në krahasim me hapat që kanë ndërmarrë Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Të dielën rezervat federale në SBA kanë ulur normat e interesit gati në zero dhe kanë aktivizuar një program stimulues në vlerë prej 700 miliardë dollarësh. Kryeministri grek Kyriakos Mitsotakis i ka dërguar sot në mbrëmje një mesazh popullit grek dhe rezidentëve në Greqi, ku është referuar në paketën e fuqizuar të masave ekonomike pas mbështetjes së Bankës Qendrore Evropiane ndaj vendit. Mitsotakis ka thënë: shpall sot paketën 10 miliardë euro për stabilitetin e ecurisë ekonomike. Do t'jepet asistencë 800 euro për 2 javët e marsit dhe prilin për të gjithë punëtorët, si të bizneseve të mbyllura, ashtu edhe të bizneseve që kanë ulje të xhiros. Asistencë 800 euro edhe për sa ushtrojnë aktivitet të pavarur, biznes të mesëm apo të vogël. Do të shlyen me këtë paket të gjitha sigurimet shoqërore, do të mbulohen të gjitha detyrimet tatimore për 4 muaj. Nuk do të pezullohet asistenca gjysmërroge e pashkëve për të gjithë. Do të ketë ekstra dhurat asistencë për pashkët për personelin mjekësor të vendit. Kryeministri grek ka dërguar mesazhin kurajimi duke theksuar se askush nuk do të jetë vetëm në këtë periudhë, ndërsa gapërthirje të ndjekin të gjithë masat e marra dhe të qëndrojnë në shtëpi.
Si pasojë e koronavirusit në shtetin grek, kanë humbur jetën deri tani 6 persona, ndërsa numri të prekurve llogaritet në 464, 46 raste të reja sot. Gjermania ndërkohë po planifikon një paketë shpëtimi ekonomike për biznesin e vogël dhe të vetpunësuarit që janë prekur nga kriza e koronavirusit. 40 miliard euro thuhet në mediat e huaja se do të jetë shifra që do të garantojë qeveria gjermane. Vetëm 10 miliard euro do të jenë grante të drejtë për drejta, ndërsa 30 miliard euro në formën e kredive. Gjermania ishte vendi më i përgatitur në të gjithë botën për të përballuar koronavirusin sa i përket numrit të shtretërve, por është edhe një nga vendet më të goditura nga Covid. Statuja e Krishtit shpëtimtar në Rio de Janeiro u mbulua me flamujt e vendeve të prekura nga koronavirusi Covid-19. Pothuajse 166 flamuj, mes të cilëve dhe flamuri shqiptar u shfaq në instalacion. Në një përpjekje për të ndaluar përhapjen e koronavirusit, statuja 38 metra e gjatë, e cila vitin e kaluar u vizitua nga thuajse 2 milion vizitor, u mbyll të martën dhe nuk do të hapet për të paktën një javë. Pas shpalljes së rasteve të para të koronavirusit më 26 shkurt, numri i rasteve të konfirmuara me Covid-19 në Brazil është rritur në 428, me 4 vdekje sipas zyrtarëve brazilianë. Organizata botërore e shëndetit nis studimin e provave klinike shumëkohshme për përshpejtimin e kërkimeve për barnat ndaj koronavirusit. Drejtori i përgjithshëm i OBSH-s tha të mërkurën se kjo organizatë do të nisë një studim kërkimor shumëkohës dhe në shumë drejtime me prova klinike për testimin e terapive të mundshme ndaj koronavirusit si pjesë e një përpjekje agresive për t'i dhënë hovë kërkimit global të barnave për të trajtuar Covid-19. Do të testohen 4 barna ose kombinime barnash të licencuara dhe të përdorura tashmë për sëmundje të tjera, tha drejtori OBSH-s në konferencën për media për Covid-19. 10 shtete kanë shprehur tashmë gatishmërinë për të marrë pjesë në këtë studim. Në të tjera zhvillime këtë herë që nuk kanë lidhje me koronavirusin, policia e shtetit ka vënë në pranga vëllezërit Klement dhe Eldi Çala. Në operacionin që morën pjesë rreth 300 forca policore të Tiranës, Durrësit dhe Elbasanit, Klement Çala është i dyshuar për grabitjen spektakolare në aeroportin e Rinasit në muajin prill të vitit të kaluar. Ka zgjatur rreth një vit arratija e vëllezërve Klement dhe Eldi Çala, të cilët ishin shpallur në kërkim për grabitjen spektakolare brenda pistës së avionëve prillin e kaluar në aeroportin e Rinasit. Ata u vunë në pranga mëngjesin e të enjtes në një banesë me qera në zonën e Qarretit. Policia ka pasur informacione se të dyshuarit fshiheshin në këtë zonë dhe ka hartuar një plan operacional i cili ushtri në Tiranë, Elbasan dhe Durrës, ku përfshin 300 forca policore nga Departamenti i Policisë Kriminale, forca e posaçme operacionale në Policinë e Shtetit, Njësia Speciale FAS Albania, Renea dhe drejtorit vendore të policisë Durrës, Tiranë dhe Elbasan. Pas arrestimit, policia sekuestroi shuma të konsiderueshme parash, armë si dhe automjete. Operacioni ushtri më tej me kontrolle të banesave e ambienteve, që dyshohen se përdoreshin nga vëllezërit Çala. Klement Çala për shkak të shkuarës së tij kriminale konsiderohej si një person me rrezikshmëri të lartë dhe për kapjen e tij policia kishte vënë 10.000 euro shpërblim përgado që jepte informacion të vlefshëm. Ai dyshohet se ka qenë i përfshirë në grabitjen e qafkasharit i vitin 2017, ku prej sulmit të tyre ranë blindat e policisë private, të cilët transportonin në Rinas paratë e bankave të nivelit të dytë. Po ashtu ai ishte i dyshuar si pjesë e grabitjes spektakolare të 4.6 milion euro brenda pistës së avionëve në aeroportin e Rinasit në prill të vitit 2019. Gjatë kësaj grabitje mbeti i vdekur gjatë shkëmbimit të zjarrit me policinë bashkëpunëtori i Çales, Admir Murataj. Njohja e tyre ka ndodhur në vitin 2013 në Greqi, ku së bashku kanë grabitur një bankë atje. Për këtë vepër penale ato u vunë në pranga, por brenda vitit arritën të arratiseshin nga burgu. Në përplasjen me armë me policinë greke mbeti i plagosur një polic, si dhe u vra një kalimtare e rastit. Ndërsa vllai i Klementit, Eldi Çala, ka një profil më të ulët kriminal. Policia zbuloi se ai kishte marrë me qira një servis makinash në Elbasan, aty ku u modifikua furgoni i bardhë me mbishkrimin Hetim Tatimor, me të cilin u realizua grabitja në Rinas. Për këtë ngjarje policia ka vënë në pranga 9 persona dhe i vetmi në arrati është Talo Çala,
të cilin pak javë më parë OFL-i çoi formular për deklarimin e pasurisë. Edhe pasuria e vëllezërve Çale ka rënë në filtrin e hetuesve, pasi në korrik të vitit të kaluar atyre u sekuestruan disa pasuri të luajtshme e të paluajtshme.